Përshëndetje dhe mirë se erdhët miq të ofertës ditës. Rishihemi përsëri së bashku në ekranin e Premium Channel për cilën tek ofertat më të mira të mundësuara nga partneriteti unik për hershëm me Vast Tour Operator. Dhe në fakt oferta e ditës ka pafund episode në të cilat shpalosen rezortet më të mira, destinacionet më të veçanta dhe njëri prej tyre gjithashtu është Antalya. Por një prej rezorteve i cili shpesh herë është shfaqur pjesë e ofertës son, ka qenë Quattro Beach Spa and Resort. Është ky rezort i cili preferohet vit pas viti nga të gjithë pushuesit, sepse kemi të bëjmë me një rezort të shërbime të lartë, cilësie të lartë në të gjitha shërbimet që ofrohen, por gjithashtu edhe çmime të arsyeshme. Kështu që është një kombinim perfekt për të shijuar me të vërtet pushime të paharrueshme dhe kjo në grupin e rezorteve 4, po eksaktësisht Quattro Beach Spa and Resort. Është kjo struktura në cilën do të keni mundësinë për t'u akomoduar në dhoma të kategorive dhe tipologjive të ndryshme. Do të jenë dhoma kryesisht me pamje nga deti dhe nga plazhi, por gjithashtu janë dhoma të cilat kanë tonalitetet e arredimit të ngrohtë, të qeta, gjithashtu për ta bërë sa më familiar ambientin ku do të qëndroni për një javë dhe nuk është pak në fakt. Do të jenë dhoma të cilat do të kenë të gjitha facilitetet e nevojshme në ambientet e brendshme të tyre dhe padyshim do të jetë vendi i duhur për të relaksuar, por jo vendi i duhur për të qëndruar gjatë, sepse shumë çka tjetër ofrohet në ambientet përreth Quattro Beach Resort and Spa. Do të keni mundësinë për të shijuar kompleksin e pishinave, për të shijuar plazhin privat, i cili do të jetë fare pranë hotelit, sepse hoteli është një ndër ato rezorte të cilat janë të vendosur në vit të parë me detin. Do të keni mundësinë për të pasur edhe platformat për kace, pse jo për të qëndruar gjatë ditës për të marrë zëdë diellit, por gjithashtu edhe gjatë mbrëmjeve për të shijuar perëndimin e veçantë. Kështu që do të jetë një miksim i bukur për sa i përket plazhit, pishinave, por gjithashtu edhe argëtimeve si në rastin e aquaparkut. Është një aquapark i cili në bazë të tipologjive është i përshtatshëm edhe për fëmijë, por gjithashtu edhe për të rriturit. Do të keni akoma edhe më shumë adrenalinë, energji, të cilat do të jenë në dispozicion nëpërmjet këtij aquaparku, por gjithashtu edhe njësër aktiviteteve të tjera të cilat do të jenë të natyrës argëtuese, por gjithashtu edhe natyrës sportive. Është një ndër ato rezorte i cili është kompakt, pra gjithçka që do t'ju nevojitë do të jetë pranë jush dhe gjithashtu kemi të bëjmë edhe në po të njëjtën formë me restorantin, restoranti internacional në konceptin buffet, për të mos pasur limitim për sa i përket sasive, por gjithashtu edhe kombinimit të pjatave tuaja, ndërkohë ku nuk do të mungojnë edhe restorantet à la carte, të cilat do t'ju japin një shije më të veçantë, ndoshta të kulturës vendase, por gjithashtu edhe kultura të tjera siç mund të jetë aziatike apo italiane, apo në të njëjtën kohë edhe restorante tematike që kanë të bëjnë me ushqimet e zgarës apo ushqimet e detit. Pra, gjithçka që do dëshironi për të shijuar, padyshim do ta gjeni në Quattro Beach Spa and Resort dhe gjithashtu duke mos harruar dhe pjesën e ëmbëlsirave të cilat do t'ju shoqërojnë në 24 orë gjatë ditës, jo vetëm në vaktet kryesore në restorantet për kace, por gjithashtu edhe në snack bars për të marrë ato ndërmjet vakteve nëpërmjet të gjithë botën e sheqerit të paharrueshme, të cilën do të keni mundësinë për ta gjetur në Quattro Beach Spa and Resort. Dhe gjatë mbrëmjes, pra për ta mbyllur totalisht ciklin e ditës, do të keni mundësinë për të shijuar shfaqje të veçanta, të cilat do të jenë në teatrin e këtij rezorti dhe gjithashtu pse jo për të shijuar edhe muzikën e fortë në ritmet e muzikës lartë padyshim në diskon e këtij rezorti. Nuk do të mungojnë gjithashtu edhe aktivitete të ndryshme për fëmijët, sepse ata do të kenë një zonë të caktuar për ta. Do të jetë Kids Club aty ku do të kenë mundësinë për të njohur miq të rinj, por gjithashtu edhe për të shijuar aktivitete të ndryshme me ndihmën dhe asistencën e profesionistëve më të mirë. Janë shumë detaje për Quattro Beach Spa and Resort, por për detajet e tjera unë do t'ju lënë në shoqërinë e materialit prezantues dhe më pas ne do të rikthehemi në studio për të rikujtuar detajet po teknike të ofertës. Alania është një qytet mjaft i vogël mesjetar me një shtrirje të gjatë plazhi me rër, shumë i pëlqyer dhe i përkryer për familjet, që njihet ndryshe dhe si shtëpia e një numri të madh plazhesh me flamur blu, fal pastërtisë të tyre të jashtëzakonshme. Në çdo pjesë të bregut, do të mund të relaksoheni në qetësinë e pamjes së detit mes dhe, temperaturat e të cilit në verë shkojnë deri në 30 gradë Celsius. Alania është gjithashtu një destinacion perfekt për të ushtruar shumë sporte ujore, si për fëmijë edhe për të rritur. E sa i përket jetës së natës, pushimet nuk do të kishin kuptim nëse nuk do të shfrytëzonit të gjithë
Gjallërinë e jetës së natës në qytet. Baret dhe klabet më të famshme të Alanjas janë të pozicionuara në zonën e portit dhe ofrojnë muzik të gjitha shijeve për vizitorët. Zgjedhja e duhur për pushimet tuaja në Alanja do të ishte resorti Quattro Beach Spa and Resort, i ndodhur në Korakli, vetëm 10 minuta me makinë larg nga Alanja. Quattro Beach Spa and Resort me 5 hyje operon që në vitin 2014, duke tërhequr pushues nga e gjithë bota. Me një vendodhje unike në Bregdet, resorti shtrihet në 20.000 metra katror dhe me një peisazh të manitshëm të detit mes dhe. Resorti ofron 438 dhoma, të cilat janë të ndara në dhoma standarde, superiore, familjare dhe suita. Pjesa më e madhe e dhomave kanë pamje të manitshme të detit mes dhe, ndërsa një pjesë tjetër e tyre ofron pamjen e mrekullueshme nga kopshtet dhe pishinat e resortit. Edhe nëse dëshironi të qëndroni brenda gjatë pushimeve tuaja, do të argëtoheni po njësoj, sepse dhomat kanë të gjitha komoditetet e nevojshme për pushime të kompletuara. Quattro Beach Resort disponon një plazh privat me një vijë bregdetare 150 metër, pajisur me tenda dhe shezlone të rehatshme. Ndaj, jo më kot, ai është vlerësuar me çmimin Blue Flag, një tregues i standardit të lartë mjedisor dhe cualitetit të plajit. Nëse nuk jeni fansat ujit të kripur, sigurisht resorti ofron 5 pishina të brendshme dhe të jashtme për argëtimin tuaj, ku përfshihen edhe ato për fëmijë. Mos harroni dhe aquaparkun e manitshëm, i cili është një aventurë më vete. Përsa i përket ushqimit, në Quattro Beach Spa and Resort do të gjeni 4 restorante, ku 3 prej tyre janë a la carte. Do të provoni gatime të shishme, tradicionale turke, por edhe ndërkombëtare, të gatuara nga shefa profesionist dhe të apasionuar, të cilët do t'ju servirin eksperienca të reja kulinarie. Restoranti kryesor shërben gjatë gjithë ditës në bufet të hapur. Më pas, në Seaport Restaurant a la carte, do të gjeni gatime të mrekullueshme të detit, ose mund të zgjidhni nga shija italiane dhe meksikane në dy restorantet përkatëse a la carte. Ndërkohë, në 6 baret e resortit, do të keni mundësinë të shijoni pije alkolike dhe jo alkolike nga më të ndryshmet, së bashku me kokteilet shumë ngjyrshe të baristëve profesionistë të hotelit. Argëtimi në Quattro Beach Resort është pa limit. Animatorët do t'ju shoqërojnë në ditët tuaja të pushimeve, duke filluar që në orët e para të mëngjesit me lojrat dhe aktivitetet e sporteve ujore në pishina, si aqua gym, aerobic, zumba, pool games, table tennis, dart game. Gjithashtu, nuk mungon dhe futbolli e voleybolli në plazh, deri tek ushtrimet e fitnessit për të mbajtur trupin në formë. Ndërsa në mbrëmje, mund të gjeni veten në netët e muzikës live, karaokeve dhe shfaqeve me tematika të ndryshme, ku merren
element nga vende të ndryshme të botës. Edhe vogëlushët do të kënaqen pafund në mini klubin dhe aktivitetet e animatorëve, që do t'i mbajnë plot energji gjatë gjithë ditës. Por nuk mbaron këtu, sepse argëtimi ndodhet dhe jashtë rezortit. Mund të bëni një shëtitje në qytet, shoqëruar nga guida profesionale, të shijoni një shëtitje me varkë apo të vizitoni aquaparkun gjigant Silania Dolphin Park, ku mund të njiheni me krijesat më të bukura detare, por zemrën do t'ju avjedhin delfinët paqësor në shfaqjet dedikuar të rësisht atyre. Na besoni, këto do të jenë pushimet tuaja më të bukura së bashku me miqt apo familjen tuaj. Rikthehemi kështu pas materialit që ndoqëm për të rikujtuar detajet e ofertës për 4 Beach Spa and Resort, resortin me 5 yje në konceptin ultra all inclusive, i cili do të jetë për ju i mundshëm në datën 8 korrik. Pra përnisje nga Tirana drejt Antalyas, në datën 8 korrik do të keni mundësinë për të shijuar pushimet tuaja ultra all inclusive në një çmim të reduktuar nga 804 euro në 753 euro për person. Pra, nga këto dy çmime mos mbani më 804, sepse ai është një çmim mjezor tashmë, por vetëm 753 euro për person, që është çmimi që do të keni mundësinë për ta përfituar këtë ofertë. Dy format tona të kontaktit për të rezervuar ofertën e vlefshme sot apo nesër dihet se cilat janë, megjithatë unë vlerësoj momentin për t'i rikujtuar. Një telefonat në numrin afishuar në pjesën e poshtme të ekranit 069 710 1331, apo gjithashtu dhe duke kontaktuar me agjencin tuaj të preferuar VAS Member. Kjo ishte oferta për 4 Beach Spa and Resort. Së bashku ne do të rishihemi në të tjera episode të ofertës së ditës, që mos u largoni nga ekrani i Premium Channel. Deri në episodin e radhës, miropafshim dhe ditë e këndshme.